Si gjithmonë, në kovën për pushim, se po ikën javë edhe shpresoj t'i japim çdo herë e më emocion publikut, edhe pse jo, paraqitje dinjitoze. Kështu që do bëj maksimumin, nëse kam punuar më përpara siç e thash 200%, është rrit %, kështu që do bëj çdo gjë që mundem, do bëj maksimumin. Për sot është My Heart Will Go On nga Celine Dion. Sot do përfshij elemente të ndryshme që të eksplorojmë me regjistrat e zërit. Përveç këngës, e cila është një këngë e madhe, është edhe një sfidë e vështirë për mua të marr parasysh se është një këngëtare si Celine Dion. Dhe rrezikshmëria e kësaj këngës normal që është nivele tepër të larta për mua, por gjithsesi unë do rrezikoj me kaq teknikë sa kam arritë gjatë javës dhe mund të manovroj në mënyrë, mund të them, pak më fleksibël se herët e tjera. Është një rrezik tetë më për mua, sikurse më jaftë e kaluar me Beyoncé. Shpresoj të arrij edhe ta përmbush si sfidë. Kjo është një këngë të cilën Celine Dion nuk e ka pëlqyer. Dhe unë jam plotësisht dakord me të. Është bukurisht e mërzitshme si këngë. Është një këngë që është përdorur për një kolonë zanore. Shiko, Alice, sa minus jemi nga finalja? Le të themi 6. Me shumë kujdes për zgjedhjet e këngëve duke filluar nga ky çast. Me shumë kujdes. Pse? Sepse, pavarësisht se ti je këngëtar shumë i mirë, ndoshta më i miri në këtë edicion, kjo t'i ngëlloj pak si një...
Kjo ti ndodhi pak si një ushtrim vokalicash. Si një ushtrim që kalon ti anash Akademisë së Arteve dhe dëgohet një njerëz që po bën ato elementet, ushtrimet kaluse të notave dhe të frazave. Kështu që më duhet të them që mezi po pres javën që vjen. Elajda. Nga Celine Dion dhe Kalis. Atëherë, ky është një version që e ka sjell Jessie J në 2018 në Kin, në kompeticionin Singer. Pastaj këtë versionin që këndove sot, në besoj të njëjtin tonalitet, e ka sjellur John Emmanuel në Voice of Australia, okay? Edhe un kam një pyetje. Notën e lartë zgjodhe ta bëje në falset në moment të fundit apo ka qenë e menduar kështu nga fillimi i momentit që keni zgjedhur të këndoni këngën? Apo ka qenë në mix voice dhe tani e ktheve në falset sepse ndonjëherë falseti është më i sigurt? Sepse pyetja ime është sepse un mendoj që këtë version e bën shumë më të veçantë, shumë më të fuqishëm dhe të bën ty fitimtar nëse e sjell me zërin mix voice. Dhe un besoj që e ke. Urojt mos ke qenë një moment frike, një moment sigurie që ke vendosur të mos e sjellë ashtu. Gjithsesi patjetër talenti yt është i padiskutueshëm, Alice. Nuk jam këtu për të thënë gjën, ti e di, absolutisht po. Un dua të mjepje maksimumin. Un doja që atë komentin që e tha Adit mos e kishte thënë asnjëherë në botë. Do doja që të ishim çu gjithë në këngë me këtë këngën se e ke potencialin. Kjo është e vetme gjë që un mendova. Zirka. My heart will go on. Kjo është nga ato këngë që ti mund ta këndosh në verë, në dimër, gjithmonë të çon te filmi. Te filmi i famshëm Titaniku. Atëherë, un po them që Alice, ne dim të gjithë tani që Alice këndon, ka teknikat e veta të mira, por sot më duk pak si repeat Alice. Nuk është ai Alice që po ngrihet çdo javë shkallët, më kupton? Sot më duk pak Alice repeat Alice. I përsëritur. Shqip le ta themi. Arilena. Por kjo s'do të thotë që ti nuk e bërë këngën shumë mirë. Kënga ishte perfekte. E diplomacia Korçës. Kënga. Kënga ishte diplomaci Korçë, më bësh. Faleminderit. Ju nuk do të çoheni në këmb, se po të çoheni në këmb për Alisin, konfirmoni që ai është fituesi i edicionit të këtij X Factor-i. Kështu që çfarë do që të bëj ai djalë që ka kaluar u bën disa javë, ka kaluar nga të gjitha divat. I ka marrë me radhë dhe do vi Aretha Franklin javës tjetër. Juve nuk do mjaftoheni, se nuk mund të konfirmoni një gjë që ka rrezik të jetë vërtet. Tani jo, do mbaroj opinionin tim. Jo, mirë, në rregull, po. Okej, okay, sepse okay. Ju dëgjova me shumë respekt. Çuarja në këmbë është element që nuk ka lidhje me fitoren jo. E gjithkujt. Çuarja në këmbë është një gjuhë televizive. Ti e lidh me fitoren e gjithkujt në fakt fitor, me ngritjen në këmbë. Patjetër. Kështu që në momentin që ti çosh në këmbë ka fituar. Kështu ke thënë. Kështu që unë bazoj në këtë që ti ke thënë. Për t'ju kthyer Alisit tim, flas me këtë pasion për Alisin se kam patur fatin të zbuloj talentin e Alisit në këtë edicion. Një zë i rrallë në Shqipëri dhe bindshëm e them. My Heart Will Go On nuk më duket fare mërzitshme, edhe pse për Celine Dion nuk ishte kënga e saj që dëshiron të ta këndonte gjithmonë, do ti që është ajo këngë që ka vulosur atë div. Dhe është e pa imagjinueshme të mos e interpretoj në një nga koncertet e saj. Alice, you made me proud. You are one of a kind. Je shumë i rrallë. Keni çka për të thënë? Votoni Alice, ju lutem votoni Alice, nëse ai është i preferuar juaj dhe jeni dakord me çfarë tha Elena. Sukses Alice dhe faleminderit shumë për emocionet që na sjell nga nata në natë.